apo s'e do Rogerdin? E do apo s'e do Rogerdin? Jo. Kjo, mirë që e do, po kjo është totalisht posesive. Ti më... Ti është, kjo është posesive, oh. S'kur ndaj atit. Oh, oh. Like, do me thënë, ti këtë ide kështu ke, a? Oh, ti posesive keqe, del nëpër prime aty, po, të po, deliru ndaj atit vetëm se Po. i kërkon aleancë Brikenës, me sjelljen që bën ti, posesive të tmerrshme. I thua, flit, flit, mos e le të flasi, bërtit. Të tmerrshme. Ça i thoshte në atë? Atë e thosh kur po flisje ti në prime. I thosh Rogertit vesh. Foli, foli, tha, mos e lën atë të flasi, tha. Filloi të lefi Rogerti. Do më thënë, Juela ka i xhelozi të tmerrshme ndaj femrave këtu mrena. Dhe ka një sens inferioriteti të tmerrshëm, do më thënë, di totalisht inferiore. Kur Juela? Shumë inferiore, ma. Krahasimet i bën ajo. Imagjinoje. Ti bërëm. I bën ajo, Brikena krahasimet. U pendua te kur e tha. Ka 2 ditë që më përndjek me fjalën ti krahasosh me mu. Kur e ka thënë ajo, imagjinoje, moj vajzë e dash. Unë vazhdoj ta them që ti ndihesh inferiore. U, vazhdo, vazhdo, thuaje. Ç'u bën? Ti je lirë të thuash çfarë duash. Unë po pres Nuk është se më prek. Nuk më prek fare. Po dhe të dalësh thuash, Juela është inferior, është Edhe xheloze. dalësh, jo. Dihet një viktim. Po pres të dalësh, jo, po pres të të Arbri që i viktim. Po pres të të Arbri që i viktim, prandaj po pres prime. Po lëre Arbrin mos. Fillosh prapë bësh viktimën. Ju çdo gjë ama. Fillosh tresh sy për sy 10 milion shqiptar, fytyra jote. Do rreshti shqiptarët, fytyra jote. Po çfarë duket vetë ty më zgjut se ne më. Duket vetë ty më zgjut se gjithë publiku. E di çfarë A je nderësi time? Me paftyrësi më të madhe debat me atë, del na bës si viktimë neve në prime. Kjo më tha kështu, më tha ashtu, sa zero vlejun. Tha Arbri, pusho, tha mashtruse, tha, e përgënjeshtrove gjithë situatën, the, po gënje dhe por loz rolin e viktimës. Gjë që ti je viktima kësaj Ka shtëpie. problem, do dale, do dale. Ti je viktima kësaj shtëpie. Edhe ja që pa fytyrë. Për publiku live e ka dëgju, sa vazhdon gënjen. Po. Ti tash çfarë do thosh që po gënjen opinionisti? Po ti, po gënjen po opinionisti. Ti ke të flasësh për këtë gjëra. Apo gënjen opinionisti? Opinionisti po gënjente. Arbri po gënjente. Ti ke fytyrë Se ai nuk po fliste mendimin e vet, po fliste faktin e asaj që ka gju. Apo gënjente Arbri. Ajo e ka bërë pyetjen. Apo gënjente Arbri. Arbri po gënjente. Ti po thu që Arbri jam mashtrues. Jo, por ai po, ajo, pusho ti. Pusho ti, Edhe viktima do të pushojnë. Ik zhduku, ik zhduku, pusho ti. Pusho ti, pusho ti. Pusho ti, ik po me Rogertin tani, ik po me Rogertin, edhe me Stellatin, hajde pusho tani. Ti ke qenë prezent, e ke dëgju shumë mirë çfarë ka thënë dhe s'më intereson fare çfarë mendoni ju. Në rregull, ti kaq ke jo djalë. Ti kaq ke, repertori jot është viktim, inferiore, xheloze, intriga. Tani erdhe ti dhe unë erdha unë te ti, ik o djalë, ik, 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 e lutu Brikenës, ik e lutu Brikenës për t'i shpëtuar këtij nominimi, ik e lutu Brikenës për t'i shpëtuar këtij nominimi, Brikena të lutem më jep kutjen e dytë, Brikena ti merresh me mu, partnera jote s'dite me argumentu një orë një puthje, tu tall, tu tall krejt studioja me të. Po ik o djalë, aman, ik o djalë, po lër Rogertin mo.